Në seancën e 30 nëntorit të vitit kaluar, kryeministri Edi Rama ftoi kryetarin e opozitës Lulzim Basha në dialog, në një kohë kur Partia Socialiste kishte deklaruar të përfunduar që në 14 nëntor, marrveshjen politike Rama-Basha të 18 majit. Shqiptarja.com zbardh një dokument që mban firmën e kryetarit grupit parlamentar socialist Auland Balla, i cili e deklaron të përfunduar paktin politik Rama-Basha që mundsoi futjen e PD-s në zgjedhje në këmbim të ndarjes së pushtetit. Dokumenti mban datën 14/11/2017, me anë të cilit Partia Socialiste kërkon shkarkimin e kryetarit KQZ-s Klemens Zguri. Emërimi i Zgurit me propozim të PD-PR ishte pikrisht produkti i marrëveshjes Rama-Basha, duke argumentuar se pse duhet shkarkohet Zguri, ndër të tjera Balla shkruan se marrëveshja politike në bazë të së cilës u zgjodh Zguri në kryet KQZ-s tashmë ka përfunduar. Në dokument thuhet gjithashtu se marrëveshja Rama-Basha u zbatua duke na shkaluar ligjin. Në këtë kuadër, tërheqja e kryeministrit Edi Rama në 30 nëntor nga shkarkimi i Zgurit dhe ftesa për ta zgjidhur këtë çështje me dialog duket disi kontradiktore me kërkesën dhe argumentimin e kreut grupit parlamentar socialist. Nga ana tjetër, Basha deklaroi prishjen e marrëveshjes më njëherë pasi humbi zgjedhjet. Kujtojmë që Zguri nuk u zgjodh në respekt të kodit zgjedhor, por të një marrëveshjeje politike e cila sot konsiderohet e përfunduar. Klement Zguri është zgjedhur kryetari i KQZ-s me vendimin numër 78 fraksion 2017 të kuvendit. Në kuadër të marrëveshjes politike pozit-opozit të majit 2017, ai është zgjedhur pa konkurim si kandidati vetëm i ofruar nga opozita, me synimin e shpallur për të ofruar sa më shumë garanci për këtë të fundit, me qëllim sigurimin e një procesi zgjedhor gjithëpërfshirës. Sipas raportit të SBO-Dirit për zgjedhjet 2017, marrëveshja siguroi pjesëmarrjen e PD-s dhe talatëve të saj në zgjedhje dhe përcaktoi që PD-ja do të merrte disa poste. Si pjesë e marrëveshjes politike, kuvendi zvendësoi me 22 maj kryetarin e KQZ-s 35 ditë para ditës së zgjedhjeve me një antar tjetër të KQZ-s, përfaqësuesi opozitës, duke na shkaluar procedurën e parashikuar ligjore, thuhet në kërkesë.